Zot Ibrahimi, përshëndetje. Përshëndetje dhe ju faleminderit për mundësinë. Ne falenderojmë për këtë intervistë. Vjojnë përpjeket e kryeministrit Zoran Zaev në Bulgari, ndoshta për të ndryshuar sa do pak qëndrimin e Sofjes zyrtare për sa i përket vetos që ka vendosur kjo e fundit lidhur me procesin integrues të Maqedonisë së Veriut. Shpresoni që Zoran Zaev do t'ja dalë në këtë mision? Po, shihni, unë kujtoj që nuk është arsye vetëm e blokimit të integrimit, vetëm për blokada e Republikës së Bulgarisë. Kujtoj që Zoran Zaev ka mjaftë detyra të papërmbushura në vendin tonë, që pastaj të kërkoj ose t'i lusë edhe fqinjet tanë bulgar që ta hjeqin blokadën. Ju e dini se Maqedonia e Veriut lë shumë për të dëshiruar në kuptim të implementimit të shtetit të së drejtës, ka pasur një skandal mjaft të madh me falsifikimin e pasaportave për kriminal të formatit tërkombëtar dhe gjithë kjo i ka lënë njollë të keqe vendit në rrugën eurointegruese. Është e vërtetë se edhe blokada bulgare është një nga ato elementet, por do të doja të them që nuk është arsye vetme që Maqedonia e Veriut nuk po i fillon bisedimet për integrim në bashkimin Europian. Po, për momentin vetoja e Bulgarisë po e pengon vendin në negociata, apo jo? Kujtoj se kryeministri Zaev ka rritur ta bind opinionin se kjo është arsye vetme, por në të vërtet nuk është vetëm kjo arsye vetme. Mendoj se ka edhe mjaft gjëra të tjera të cilat më pak po thuhen ose fare nuk po thuhen në opinion. Në këtë rast kur flasim për çështjen e vetës bulgare, është e vërtetë dhe është evidente se Bulgaria ka bllokuar hapjen e negociatave, por edhe sikur ajo të bëhet, unë mendoj që ka edhe elemente të tjera të papërmbushura të cilat e bllokojnë fillimin e bisedimeve për integrim në Bashkimin Evropian. Deri tani është ka qenë thuajse e përbashkët, le të themi, shqyrtimi kësaj çështje për me Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Mendoni se do të ketë një ndarje, pra të dyja vendet do të shqyrtohen jo bashk tashmë për sa i përket këtij procesi? Shihni, domethënë, edhe kjo është njëra nga çështjet e cila është folur edhe nga opinioni në Maqedoninë e Veriut. Juve ju kujtohet sigurisht se në kohën që ishin raportet të kundërta, kishte mjaft opinionistë maqedonisë që thoshin se Maqedonia e Veriut nuk duhet të jetë peng i mos përmbushjes së detyrave të Shqipërisë dhe ne duhet të vazhdojmë vetë rrugën eurointegruese. Dhe sot jemi në pozicione të kundërta ku Shqipëria është shumë më afër hapjes së negociatave dhe ajo që është më largë është Maqedonia e Veriut. Dhe unë kujtoj që ne nuk duhet jemi në këtë rast, mendoj, Maqedonia e Veriut nuk duhet të jetë pengesë që edhe Shqipërisë të mos i jepet mundësia që të filloj bisedimet për integrim në Bashkimin Evropian. Shqipëria e ka bërë pjesën e detyrave të saj dhe nuk duhet jetë peng i komplekseve etnike dhe historike të Maqedonasve që të blokohet edhe integrimi i Republikës së Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zoti Ibrahimi, ju falenderoj shumë për intervistën.